لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. تدعوشو جميع لزر بسمتار شم تندروم ذتيت رسبكتوم në këtë pjesë të gjumas e cila është pozita qendrore edhe është pjesa e ritualit kryesorja për t'i dhënë porosit popullit ton dhe gjematit cilët ju keni ardhe na keni nderu me ardhen e juj, por para se me nderu dikani njeri ju nderan dhe respekton vetën e ti, nderan dhe respekton lëst e familjes e ti. Të nderuar gjemat dhe shumë të respektuar besimtar, Nuhi alayhi salatu wassalam si pejgamber ka jetu 950 vjet. Disa dietar thonë se ka jetu me vite të gjata para se të bëhet pejgamber. Mirë po të dashur të mi, pas gjithë asaj peripetie, pas gjithë asaj sprovë dhe pas gjithë atyne hjekave, cilët i përjetoi Hazreti Nuhi alayhi salam, por hjekën më të madhe dhe më të rëndë e kishte përjetuar shpirtin e zemër kur i kishte bu popullin dhe i kishte urdhënuar me hyj në anije se Zoti ka vendos për ta dënu dhe për ta shkatëru këta njerës se cilët nuk dojnë me besu Allahun për Zot dhe Islamin për fe dhe nuk dojnë me i për cilë porosit e mija. Mas rëndi që i kish ardhë kur djali i ti ja kish këthy fjallën Hazreti Nuhit alayhi salam, me letë në sy i kish thonë: o bir, posh Allahun cili ka fal, hynë anije me ne dhe mos undaj. Mirë po, ai nuk ishte besu si kur Nuhi. A shëgjeni bura, babën për i gamber, djali kafir, kaur, djali jo besimtar. Me letë në sy, thët birë, thët, posh Allah, thët, hajde thët se Allah i premtimin kom e majtë. Rëndi kishë ardhë Nuhit a.s. Por, Allah u dhulgjelale ka po legjë, se asë kondi nuk mund është me futë në besim me zërë, por në besim dhe njëri sjell iman dhe imanin e pranon vetëm me dëshirë dhe vetëm me vullnet. Edhe të dashurit e mi kanë edhe merë vola ujit, edhe pas një kohë Nuhi alayhis salam zbret me anije krejt bota, ishte pas shkatru për ati ujit madhë, për aty një vërshimeve të mëdha, të cilat ne i përshunë Allahun Kur'anin familartë. Edhe filan jeta për herë të dytë, edhe filloj njerëzit më u shumu për herën e dytë, edhe i vjen koha dhe Nuhi alayhi salam për do me dekë. Edhe para se më ndru jetë Nuhi alayhi salam, pas aso jetë shumë të gjatë, pas aty në peripetive, smundja rëndë e ka rokë plakun në shtymë në mosh, i vinë bit, i vinë djemët, i vinë nipat, edhe i thonë, i vinë besimtarët, i vinë gjemati, e i thonë: o baba jonë, o mësusi jonë, o pejgamberi jonë, o Hazreti Nuhi që Zoti ty të ka dërgu 950 vjetë pejgamber me kam, e të ka sprovu Allahu me shumë sene, qysh pe len jetën e kësoj bote, qysh pe sheti jetën e kësoj bote, qysh pe shet dynion ti, o Nuh a.s. Me jetu njeri ju 950 vjetë, me jetu njemi vjetë, ko që ka me kalzu, nësët kërë takojna një plakë që i konë 100 vjetë, unë jam i bindun të gjithëve në jepët me pytë dhe me vetë, se si e shë e botën, si e shë e jetën. Atër të dashurit e mi, i pas ka thonë Nuhi alayhi salam, njerëzve të vetë, poplët të vetë dhe djemëve të vetë, jetën e kësoj botë e shë, si kur me dalë për i kësoj dere, edhe me qela derën tjetër, edhe me dalë në të shtëpin tjetër. Mi për të dashurit e mi, kur e tha Nuhi a.s., mi po tha keni kujdesta se kur të qeni derën dhe hynin këtë dhomë, hynin këtë shpi, hynin këtë obarë, dhe vjen kuha me dalë, keni kujdese për qeni atë derën që s'duhet me qelë. E këtu e mësoni cilën derë duhet me qelë. Këtu e mësoni se në cilën derë duhet me kalu.
dhe në cilën derë duhet me trokit. Të doshur të mi, ti një jetën e kësoj bote, mos i këqyr ata që kanë ma shumë se te, po këqyr ata cilët kanë ma pak se te, një që ti mu knaq ma atë që ka shumë zëti për ty. Kurse në aspektin fetar, në aspektin imanor, në aspektin e burnis, trimnis, të guximit, të modestis, në aspektin e vlerave dhe të moralit, këqyra i cili është manalë se te. Mënyrë që ti duhet me posë lakmi, se cili është aji cili është ma burë se te. Se cili është aji cili është ma trim se te. Cili është aji ma i moralë shumë dhe ma i ndishëm se te. Aty munohu me morë në siatë, sepse aji cili merë aty në siatë, aty ku me gjithë shpëtimin. Por nëse ti, këqyra aji cili ti e ki një kërë të thjeshtë, a e kjetër e ko një kërë halomat mirë se ta, se te. Vëlloj veç ki mu lërë, se pa ta dhonë zëti, dyja ja mu qënë komë, zëtit me zërë nuk mundën me amorë. Këto bënë mësë të bindën, caktimet e zëtit, kush që i ka mundësi me ndru, dhe në ditën e kiametit, gjënë mundu plëtë, e sa e sa sëtë po mundën mësë mu plake, po mundën mësë minon rrudat në bodhë me ju dole, po mundën të dashët e mi mësë me deke, po, a ko kush që e nolë deken, a ko kush që e nolë smujen, a ko kush që e nolë pleçnin, pra ndaj të dashët e mi, me kur, eja sa nuk është bo vërë. Edhe gjithashtu të dashët e mi dijeni, edhe një gjatë jetër duhet ju thamë, se jeta kësaj bote, këtu vendoset fati jënë, këtu vendoset e ardhma jënë, këtu vendoset e dashët e mi statusi i të ardhmeris jënë, pra ndaj amoni ju kuftë, mundohuni, këto dy gjona mi posë njëtën e jujtë për dëqmeris. E para, nuk ka mundësi me në bo hajrë imoni, mos arëni këto, nuk ka mundësi me në bo hajrë imoni, nëse nuk jemi burra. Me burni, arrije gjithë shkafi. Për këtë arsye, shqiptarët e kanë pranu islamin, sepse kanë qenë burra, sepse kanë qenë trima, sepse kanë qenë gunzimtarë. Pra ndaj, shumë mirë kam bo para arsit tonë që kam pranu islamin. Edhe na duhet më konë shumë të mburën me ata burra që kam pranu islamin. Edhe duhet më konë shumë gudzimtar. Edhe duhet më konë shumë të krenar. Edhe duhet më mburë se ata ka qenë më të meqëm se pletë të tjerë të cilët sot nuk janë aplikus të islamin. Cilët të tjerë vetë kënë musliman edhe nuk kanë të bëjë absolutisht me islamin e tyre. Ajna shta nuk ka ditë me shkru dhe me ledzu. Mirë pa e ka ditë me dalu se Zotë është një. A e ka ditë me besu se natën e vërët para Zotët ki me dolë. A e ka ditë se Resulullah i pas ti nuk ka, sallallahu aleyhi ve sellem. A e ka ditë fuqimisht se Zotë i ka fuqin absolute. A e ka ditë fjallën një, bukës buk i ka thonë edhe ujt i ka thonë uj. Edhe këtë e ka vërtetu dhe ka argumentu me veprat e ti. Sot i shepnet njerëz për nga pregaditje shkollore, nashta shleperi rëzohet, nashta shleperi rëzohet për diplomave tyne. Ama dy kokra përni nuk i kanë. Ama dy kokra njërë zilak nuk i kanë. Ama dy kokra moral edhe respekt ndaj dëshmorve nuk kanë. Se nuk kanë respekt ndaj Zotit Gjelle Gjelalu. Andaj vlazën të dashur ja kom thonë, e në vlazën të Zotit Dhul Gjelal ime me vjetu derin pleçni, kom e thonë ashta me miljar dhe herë, njeri unë shkolla insan nuk e bënë. Nuk e bënë! Njeri unë me shkolla ka mundësi me aftësu një lej zanati. Ama njeri unë insan, kultura, devoqëmeria, edukata, morali, sjelja, bërnia, insan e bënë. Mos më duk ju me që e zgata kisha me kanëzu dhe diqka. E cina kishte me ndërhyrën dërgjegjin e se cilit shqiptari cilit të vetit besimtar. Por të dashurit e mi, një gjo duhet ta kemi parasysh, se aji cili flet prej zemrës dhe prej shpirtit, dhe prej leqkes zemrës dhe prej leqkes shpirtit ti, aji me lejnë Allahot kur së mund me gabu. Së lejnë Zoti aji me gabu. Për shkak se, duhet njeri ju më kom. Për mërësisht, kur mos fëllë për hatët të askujt, kur mos jamoj anën shtremtes, kur mos ja bërë rrëdhë gabimit, ka metoda për me përmirësu, ka mënyra për me a thonë, ka mënyra për mos mu pajtu, ama shtremten,
Mos e mboj se Zoti po më çertu. Thyet të vërtetën, edhe felet të hakun, edhe qëndro si burran, edhe mos qërpen kulturën tone, moralin tënë, sjelin tone, fetarin tone, mos të në tëme i uzu njerëzit me zërë. Ata që si, si do Zoti mi po në gjami, nuk mund është mi pru në gjami. Ata që mundohë me të tërgu për gjami e ty, vëlloj dhe në ditë kiametit, ty edhe ata të ju dhe Zoti ymer, nëse mundohën, po Zoti e Dhulgjelal, e din si je i sinqertë dhe serios, kush që të largohën për u dhe Zotit nuk ka, të do të me posë parasysh. Edhe që ato që Zotit ka shkru që ti me morë, duja e mu qënë kohë me ta morë është e kutë, edhe duja e mu qënë me të mimu, e me të bojë në sanë, e me të mimu me qënë në kohë, e ti zdanë me nejtë kohë të tua, e kutë është përpjekja e tyre. E kutë është. Pra ndaj të doshë të mi këtu sene, duhet mi posë parasysh. Qëndrë si duhet, jetë si duhet, edhe vdes si burë, sepse besimtarit i ka hije me dekë si besimtarit. Besimtarit nuk i ka hije me dekë frikacak, besimtarit nuk i ka hije me vdek mashtruës, besimtarit nuk i ka hije me vdek tradhtar, besimtarit nuk i ka hije me vdek gënjeshtar, por besimtarit i ka hije me vdek besimtar. E këto ka mundësi me arrit, me dlehen dhe ndihmën e Allahut fuqiplot. Allahut na mundësoft, e na udhëzoft, e na ndihmoft, a i ka mundësi, prandaj i lutemi dhe i përgjeromi me lejen e ti. Do është do me të regu një ngjarje shumë interesante, por ato përëm insha Allahu Dhulgjelal për sëpë një, kur të do është të mi, gjykot si burë, i ka frikë zëtën e madhënum, ja thëtë mbretit në sy, se ti je gënjeshtarë. Kjo ka ndonë një prej pjesëve të historisë, se islamit bëjshëm, që ka vërtetë më ka mahën, një, se njeri ju me iman ka mundësi edhe zulumqarit më të madhë, pa në varsisht që farë pozitë e ka, pa në varsisht që farë ushtri e ka, pa në varsisht që farë inteligencë e ka, kur ti je i vërtet dhe je i sinqer dhe je i serios, loni mi të bëhët. Po pasha Zotin e madhënum, ti nuk je hakikat, edhe mu në është mu bo hakikat, pasha Allah e pej mini tutesh, pej mini, mi dol, mini, elefondit, huër në bën elefondit që bën të ikë. Tu të të ku, tranë njët, e në qenë, kënë, tu i pëj kuna, pëj minit. A pasha në që kjo gjami se në zënë e në fondit, a që është i mapë. Nuk e në zënë, të në shë bëmi me ta. 102.300 qire se i bëhën bira minit. Që është të vazni, a besimtari duhet me posë, kur përmenet besimtari, e ka përmenë Allah usurën e bletës, bletë. Ka mamë, a ju e runa zëtë marimongë. Pse fanë marimongë? Se marimonga për hajke shpinë e vetë. A pse bletë? Se bleta, ata dëmela së pileke më rana në këshi që me nejtë. A dhe dilni për këtu ujtë. Dilni, së për të shme pimit ke. Sko këtu me hangër bade ova. Do të tonë me punu. Sko me prindë dhe shpini njeri. Tonë do të mu qu. Tonë do të mu munu. Tonë do të mu angazhu. Se kjo është dëtyr të cilin Allahu na ka besu. E duhet vazhdi balhokën para Zotit më dërzu. Falemderit shumë vëmendje, lutëm Zotin këto momente kur ulna se Zoti Dhulgjelal pranon lutjen e lutësit dhe vallohi Zoti shumë na don. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala khairi khalqillahi ajma'in nabiyyina Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد بلازر تداشر نا بروسيت زوتي ذو الجلال اما بروسيت të ti, ju porosisë dhe juve, ku thotë Zotin Kur'an, wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa, in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni i bre burra, dhe mos e ndini vetën të ligështum, as të të dëpsum, se jeni më të lartët, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Allahu, nasib në e bëth, hakikat besimtar me u banë.